Ngjarje të mërshme, ky është babai me dhimbjen më të madhe në botë. Një baba sirian i mban dy fëmijët e tij binjak tashmë të vdekur nga sulmi me gaz në Siri. Isha aty pranë tyre, i mora ata bashkë me nënën e tyre dhe i nxorëm jashtë. Ata ishin të vetëdijshëm. Për 10 minuta më pas, ne kemi ndier aromën e gazit dhe fëmijët nuk e duruan dot këtë aromë. Tregon Abel Ahmet, 29-vjeçari i cili dy fëmijët e tij tashmë i ka të vdekur. Fëmijët e tij tashmë janë viktime një lufte që nuk i takon atyre dhe as vendit të tij. Kjo luftë i takon dikujt tjetër. Babai u përpoq t'i shpëtonte fëmijët e tij, por ishte e pamundur sepse gazi me të cilin ishin sulmuar ishte jashtëzakonisht i fuqishëm. Kujtojmë se këta nuk janë fëmijët e vetëm që ishin viktima e një sulmi me gaz. Shumë njerëz humbën jetën e tyre gjatë këtij sulmi, burra, pleq, gra dhe fëmijë. Ishin viktima të pafajshëm.